thash dhe në studio, kam vendosur që të bëj një test serologjik për të parë sasinë antitrupave që kam në trupin tim në lidhje me Covidin. Do të shkojmë më një herë të regjistrohemi sepse këtu mora vesh që duhet të plotësosh edhe një formular për testin serologjik. Ecim. Si jeni? Po. Dua të bëj një test serologjik këtu. Po, patjetër. Për këtë si fillim do të plotësojmë një formular. Formulari është ky dhe më pas do vazhdojmë me regjistrimin e të dhënave në sistem. Okej. Okay. Sa jemi në pritje të testit serologjik, të rezultateve të testit serologjik që do të na interpretoj doktoresha me cilën unë jam, doktoresha Anila Mitre, e cila është edhe profesoresha asociuar. Faleminderit që na pritët, e dashur doktoresh. Është kënaqësi për ne dhe jeni të mirë ardhur. Dhe teksa neve presim rezultatin, unë kisha ca pyetje për ju në interesin e gjithë audiencës sonë. Tani, si është trendi në laboratorin tuaj? A ka persona të reinfektuar, pra që kanë antitrupa prezent por që reinfektohen? Po. Ka, me gjitha të, kjo është një numër i vogël dhe nivelli antitrupave të cilë këta persona kanë është i ullët. Kjo të regon që ata e kanë kaluar letë ndoshta, pra ndaj kanë antitrupat e vegjil, apo e kanë kaluar shumë kohë më parë? Mund të kenë kaluar shumë kohë për parë. Por nga ana tjetër, edhe përgjigja imunitare dhe sasia antitrupave të krijuar është shumë individuale, ka njerëz të cilët kanë forca imunitare mjaft të mirë dhe krijojnë një përgjigje antitrupore të lartë dhe ka të tjerë të cilët kërkojnë një përgjigje antitrupore me nivel më të ulët. Po situata me antitrupat në rastet kur vaksinohemi, doktoresh, si është? Për shembull, sa arrin numri i antitrupave pas dozës së dytë? Edhe për sa kohë na mbrojnë ato. Me sistemin të cilën ne kemi, ka individ të cilët niveli i antitrupave ka arritur deri në 12.000 RU. Pra një nivel i cili është mjaft i lartë, zakonisht ky nivel i antitrupave arrihet pas dozës së dytë të vaksinës dhe mbas 2-3 javësh të dozës së dytë të vaksinës. Mund të shkosh deri në 12.000. Po, me dozën e dytë. Megjithatë, po e përsërit edhe një herë, është shumë individuale. Një pjesë e madhe e individëve zhvillojnë në një nivel antitrupat i cili është mjaft i mirë dhe ky është mbi 300 RU me sistemin ton, që ndryshe në literaturën internacionale mund ta gjenë dhe me AU, që do të thotë që rezultati i marrë në klinikën tonë mund të shumëzohet me 3.2 për të arritur nivelin në AU. Pra, në qoftë se tek ne niveli i antitrupave të matur është mbi 300, ky është një nivel mjaft i mirë i cili siguron imunitet për një kohë të gjatë. Do me thonë duhet të jetë mbi 300? Mbi 300 niveli i antitrupave. Tani, ka një gjë që rreth 8% e individëve të cilët kanë kryer vaksinimin nuk kanë arritur që të krijojnë antitrupa. Kjo me statistikë të llogaritur në laboratorin tonë. Por kjo 8% e individëve nuk ka krijuar antitrupa dhe gjatë procesit të imunizimit natyral. Ekziston mundësia që ti ta kesh kaluar Covidin natyralisht dhe nuk ke pasur në klinikë të cilët kanë pasur antitrupa pozitiv, por sistemi i tyre imunitar nuk ka qenë në gjendje që të sigurojë një përgjigje të mirë. Dhe ka dhe individ të tjerë në të cilën niveli i antitrupave të krijuar është i ulët. Sepse kam dëgjuar që ekzistojnë persona që e kanë bërë dhe vaksinën edhe nuk kanë asnjë antitrup. Ka ndonjë anomali në trupin e këtyre? Atëherë, kjo është shumë individuale, ka individ të cilët mund të kenë patologji të ndryshme, sëmundje, përbërje genike të tyre, të cilët nuk mund të përgjigjen mirë ndaj antitrupa, me krijimin antitrupa. 8% e personave nuk zhvillojnë antitrupa. Po, në statistikat të cilat ne kemi në laborator, flas gjithmonë për statistikat e laboratorit intermedika. Okej, okay, pra që të mos shterojnë tani këto antitrupa, doktoresh, ju e rekomandoni që të bëhet një dozë e tretë, një booster si i quaj ndryshë? Atëherë, normalisht, shkencëtarët
në botë kanë rekomanduar bërjen e dozës së tretë dhe me këto ritme të imunizimit të cilën ne kemi parë gjatë kësaj periudhe afërsisht 2 vjeçare, mbas 6-7 muajsh niveli antitrupave bie. Kështu që ka nevojë për një dozë rikujtese dhe mendoj që kjo do të jetë rruga më e mirë për të shmangur sëmundshmërinë dhe për të arritur derën e nivelin e zhdukjes të këtij virusi. Pra, mbas një dozë tjetër imunizimi. Do ishte rekomandueshme. Sa po merdhi rezultati, ta marrim çik. Faleminderit. Doktoresha, kurioze jam me thënë të drejtën, të mësojmë se si e kanë situatën. Unë jam, duhet ta bëj këtë parantezë, unë jam e vaksinuar, por nuk e kam kaluar natyralisht Covidin. Atëre, imunizimi të cilën ke e Gerta është shumë i mirë. Pra, niveli jot është 565 RU. Unë tash që në fillim që 300 RU, niveli është shumë i mirë. Dhe për të gjitha ata, të cilën mund mos e kenë kryer testimin në klinikën intermedika, por në një klinikë tjetër, dy sisteme e matjes të antitrupave janë RU-ja dhe AU-ja. Dhe për të kaluar nga RU-ja tek AU-ja, kjo vlerë duhet shumëzuar me një koeficient i cili është 3.2. Pra afërsisht rreth 1000 duhet jetë me AU, ndërsa me RU me AU rreth 1000, me RU rreth mbi 300. Mbi 300. Ta kemi parasysh. Dhe kjo do të thotë që nëse një individ i ka këto nivele, atëherë ka një imunitet i cili është mjaft i mirë. Faleminderit doktoresha, ne do të vim sërish të mësojmë se si ka vazhduar studimi për pjesën tjetër. Ishte një kënaqësi biseda me ju. Faleminderit. Edhe për mua ishte kënaqësi.